رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، الله استندرشم pasi që jemi në pragun e festës që e kanë emurtuar ditën e mësuesit. Kjo fest, kur të flasna për ditën e mësuesit, normal ne dhe të cekim dysa fjalë apo këshill mësuesit. Kur njerëzit tentojnë dhe flasën dhe thrasën për ditën e mësuesit 7 marsit, atëherë ne vendosëm që t'i thojmë dysa fjalë, që t'i japmi mesazh mësuesit, i cili është një edukator, është ai person i cili na i mëson fëmin tan, është i cili mëson gjeneratat dhe pregadit gjeneratat të ardhmëris. Puna e mësuesit është një pun shumë e çmueshme, është një pun shumë e vlerë, është një pun i cili na mëson fëmijëve tan shkronjat alfabetit, është që i mëson fëmijëve tanë të mësojnë dhe të lexojnë. Me të vërtet është një pozitë shumë të lartë, por këtë pozitë nuk mund të arrije përvetëse nëse ai ja bashkangjet kësaj pozite, kësaj vepre, edukatën islame, që të punon me fëmijët tanë që ja kemi lënë amanet në duart e tyre, që t'i edukon me edukat të bukur dhe të mirë, me edukat që në ka mësu Allahu dhe pejgamberi alaihi salatu wasalam. Me kon mësues nuk është qëllimi që të marrësh një rrogë në fund të muajt. Me kon mësues nuk është qëllimi që ti ta kalosh kohën, por është shumë më e madhe, është që ti je duke ndërtue një ardhmëri. Të njëjtën kohë, mësues besnik, mësues i cili t'i kena lanë mushkrit tona në banka, t'i kemi lanë fëmin tanë ka 6 orë në duar tuaja, ndoshta ti takosh me fëmin tanë ma shumë se ne, ndoshta ti ke kontakt me fëmin tanë ma shumë se çdo kush, duhet të kesh përgjegjësi, duhet të kesh kujdes ndaj fëmijëve tonë. Për shkak se ti nesër kemi u vetë për Allah subhanahu wa ta'ala, ti do të qesh përgjets për fëmijën tonë tër vitet që kenejt në shkollë, në punën tënde, duke ja mësu fëmijëve tonë diturin. Po ashtu, normal, kur ti dëgjesh këtë të fjalë, të kesh mendim të mirë ndaj nesh, për shkak se pejgamberi i Allahut çdo herë kanë këshillu popullin e vet që mos të binë në gabime, por ku kanë ra edhe në gabime,
atër e kanë këshilluar poplin e vetë si të tërhiqen prej gabimeve. Mësuesi i nderuar, ka ardhë koha tash me thanë, raditu billahi rabba, ne kena pranu Allahun Zot, wa bi islami dina, dhe islamin din, dhe Muhammedin sallallahu alaihi wasallam pejgamber të Allahut. Më herët, është kon arsia juj, që komunisti nuk në lënë me amësu fëmijëve fejën Allahut. Komunisti më herët në ka detyruar me thanë që prej ardhja është prej mëmunit. Komunizmi më përpara në ka urdhru neve që fëmijëve t'ja oprishim Ramazanin, kurse tash, ka ndru koha. Ka ardhë koha që t'i nështronë Allahut subhana wa ta'ala. Ka mbaru ajo kohë e cilat kanë thirë dhe të kanë obligu të thuash diçka që nuk ke dashti, nuk i ke besuar asaj, nuk i ke besuar me të vërtet që njeriu nuk e ka prej ardhën prej majmunit. E ke ditë se prej ardhën e ka prej Allahut subhana wa ta'ala, e ka prej ardhën prej Ademit alaihi salatu wa salam. Po ashtu, ti ke kon i bindur që nuk ban dikujt ja prishis Ramazanin, por ja ke prish, sot ka ndru koha, ka ardhë që ti nështrona Allahut subhana wa ta'ala. Normal, përgjegjja jote do të jetë, me të vërtet ashtu, ne i besojmë Allahut subhana wa ta'ala, ne i besojmë dinit islam dhe Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, por, qka të bëj vetëm unë në shkollë? Nuk mujën e të ndroj, kurse kolegët e mi nuk besojnë në ketë. Kurse kolegët e mi kështu e më radhë, vlav jam, mosuës i ndëruar, thotë Allahut subhana wa ta'ala në Kur'an, fëtë të kullaha mas të ta'atun, keni frikë Allahu subhanahu wa ta'ala, sa të keni mundësi. Allahu subhanahu wa ta'ala thot në Kur'an, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allahu se randon njeriu sa s'man. Ti mundov vllav jam që sa të kesh mundësi t'ja mësojsh fëmijëve ton Islamin. Mjafton. Ka kalu koha e komunizmit. Tash duhet kena kujdes për shkak se tash ju mësot fëmijëve ton diçka tjetër. Ju mëson sande të cilët nuk jam prej dinit Allah subhanahu wa ta'ala. Ki kujdes që jam sojsh fëmijëve ton ato vepra të cilat nuk përputhen me dinin Allah subhanahu wa ta'ala. Si kur festat e krishterve, si kur festimi i vitit të ri, e kështu më radh. Nëse don të kesh pesh në dunja dhe në akhirat, mës pari, mësuas i ndëruar, puno me Kur'an dhe sunet. Ktheju Kur'anit dhe sunetit. Nëse i kthesh Kur'anit dhe Sunetit, do të jesh i lumtur në dynja dhe në ahiret, dhe të dëgjosh shpëtim dhe mëshirë të Allahut subhanahu wa ta'ala, se Allahu thot në Kur'an, "Wa atiu Allaha war Rasula la'allakum turhamun." Respektoni Allahun dhe pejgamberin alayhi salatu wa salam, ndoshta do t'ju mëshiron Allahu subhanahu wa ta'ala, ndoshta do të mëshiroheni. E dyta është prezanto në vendet ku mësot feja Allahut subhanahu wa ta'ala. Pasi që ne jo kemi lanë fëmin ton më të dashur, që sakrifikojmë për ton në bankat e juve, që ju t'ja mësojni diturin, atëherë prezentojni në meqliset ku mësot feja Allahut subhanahu wa ta'ala, që të keni dobi dhe përfitim në aspektin e dinit Allahut subhanahu wa ta'ala. E treta, nëse don të kesh lumturi dhe rahati në dunja dhe në akhirat, atëherë mërë dhe lexoj jetën e shokve të pejgamberit alayhi salatu wasalam, lexoj jetën e pasardhësve, tabiinëve që kanë ardhur pas shokve të pejgamberit alayhi salatu wasalam, se si kanë kur janë dhënë posti dhe përgjegjësia, sa të kujdesshëm janë kanë ata dhe e kanë rrit amanetin me plot fuqi. Po ashtu duhet të kesh kujdes se të zhdon një përgjegjësi e madhe. Kur t'i jepet një njeriu një përgjegjësi dhe ai nuk kujdeset për atë, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk do t'ja nish erën e xhennetit, kurse era e xhennetit dihet shumë larg, shumë larg. Mos të bëna ne mos t'i hapna hakun punës ton, mos t'i hapna hakun fëmijëve ton, e pastaj del para Allahut subhanahu wa ta'ala i dëshpruar dhe nuk janë nin aramën gjennetit Allahut subhanahu wa ta'ala. Po ashtu, mos të jesh ti shkak dhe sebeb që fëmin ton të largohen, mos të dashurin dinin Allahut subhanahu wa ta'ala. Po ashtu,
ke kujdes pëlqimit të vetës. Mos të mbashtron shejtani që të lakmosh në vetën tënde dhe të pëlqesh vetën tënde për shkak se vrasja e parë që është bën në tokë, që kanë thonë disa prej selefëve, është kon xhelozia e cilla ka lindë te dy djemt Ademit alayhi salatu wa salam. Me ju nështru Allahu subhanahu wa ta'ala është begati e madhe. Me jam su fëmijëve ton fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala, edhe pse je mësues, është begati e madhe, se dini është lumturia e dunjas dhe ahiretit. Dë, po ashtu mësues i ndëruar dhe mësuese e ndëruar duhet të largoni dysa veprave, të cilët janë në përshkolla tona, në për fakultete e kështu më radhë. Janë dysa gabimet të cilët ndodhin në përshkolla tona, shkon një mësues i ri dhe shet dysa gabime, por ai i vjen turp t'i këshillon ato të cilët janë më të vetër. Apo, ndoshta e bën atë gabim nuk e din se e dalohet me islam. Apo i ka gjithë ato para aty, duke i bo këto vepra, dhe janë bo të thjeshta dhe nuk qojnë pesh në syrin e tyre. E para prej veprave të cilët duhet t'i largohet dhe gjdo mësus dhe gjdo mësuese, është biseda e mësuesve me vajza. Biseda e mësuesve me vajza. Si pas reglave dinit Allah subhanahu wa ta'ala, e ka të ndaluar një person, një mashkull, që të biseton me një famër i vetmum. E kjo është një dukuri e madhe, që ndalën dhe bisedojnë me vajzat, në përzyre, në përklasa, e kështu më radhë. Mos e shkel normën Allah subhanahu wa ta'ala. Allah thot në Kur'an, tilke hududullah, fela ta'teduha. Kjo kufini Allah subhanahu wa ta'ala, mos i te kaloni. Kush e kalon kufin Allah, ato janë të padrejt, ato janë zlum qarë. Nëse lip nevojat të flasish me nëjnë zanse, flit me regla të dinit Allah subhanahu wa ta'ala. Letë jetë vepra jote, fjala jote, model i jotë, model. Në të kalzoje fjala jote dhe vepra jote edukatën tënde. Do të thotë, mos të dalsh jashtë reglave të dinit Allah subhanahu wa ta'ala. Dy, duhet të ketë kujdes çdo mësues që nuk e hap hakin lëndës së vet. Do të thotë, nuk e spjegon lëndën e vet në nivel. Shkon mësuesi në shkollë, nuk e përgatit lëndën të cilën ka me ja dhënë nxënësit të vet. Nuk përgatitet, nëse din i vjen mërzi, e kështu më radh, kjo është padrejtësi që ja bën nxënësit. 3. Duhet të largosh prej të rafmës të nxënësit. Nëse vjen radha të rresh, duhet të kesh kujdes, mos të dëmtojsh, në vend që anti, mos të mshojsh në kokë, se ka ndalu për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, se pasoja vjen të ti. 4. Që duhet të largot zdo mësus dhe mësuese, hajgarës me nxënësat. Ashtë të çuditshme, ne dëgjojmë, vjen mësuesi, apo profesori, ullet në koltuk, në karike, dhe janis me kalzu vica dhe hajgare në nxënësave dhe studentve. Për fat keq, që dëgjojmë, që ka prej profesorve, jo gjithë, ka për profesorve, që të regojnë studentve, në nxënësave, vica, apo ngjarje të turpshme, që nuk i takon një njeriu të shkollum, të flase para nxënësve dhe nxënësve fjalë të ndyta. Kjo do të thotë ashtë e ndaluar me dinin të Allah subhanahu wa ta'ala dhe duhet të largohesh kësaj dukurie, po ashtu duhet të kesh kujdes që të largohesh xhelozis. Si zakon të njerëzit të cilët janë një kategori, një shkallë, linë xhelozia.
ndash mes mësuesve, ndash mes tregtarëve, ndash komci mes hoxhallarëve, ndash mes nxënësave, ndash mes sportistave. Nëse dallohet dënjoni prej tyre me sukses të mirë, fillon xhelozia, ruina Zot. Kjo është e ndalueshme në Islam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar dhe na ka thënë që inati dhe xhelozia të hanë veprat e mira ashtu si e hanë zjarmi drunin. E gjashta, që duan profesorët mësuesit që të kenë kujdes çështjen e namazit. Për fat keq, shumica prej mësuesve nuk e falin namazin në punën e tyre. Lënëse kaq, po të kalojnë edhe dikun tjetër që i pengojnë edhe nxënësat me fal namazin. Mësuesi i nderuar, nëse ti nuk e fal namazin, edhe pse të lipët ta falish namazin, edhe pse an shtyll për shtyllave të Islamit, nëse nuk e fal namazin, nuk ka mundësi të ish xhenetin Allah subhanahu wa taala. Atëherë mos i begon nxënësit që ta falin namazin. Lëshoj në kohën e namazit le ta falin namazin. Lëshoj në ditën e xhamon le ta falin namazin. Këto ishin disa këshilla të shkurta për çdo mësues të nderuar, i respektuar, po ashtu këto ishin disa këshilla prej thellësinës të zemrës ndaj dashurinë që e kanë ndaj jush, sa ai që të don të këshillon, kurse ai që nuk të don të rresh patllave, sjetllave tuaja, të thotë shumë bukur dhe mirë jetë, kalu jetën tënde. Lutem Allahun subhanahu wa taala që Allahu të largon çdo tëmet në mesin e shoqërisë islame. Lutem Allahun subhanahu wa taala që Allahu të jesh problem me xhennetul firdaus. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته